Muzeu është vendi ku shpërfaqet më shumti dhe më së miri kultura e trashëgimia e një vendi. Dhe kjo duhet të jetë arsyeja se përse turistët janë ata të cilët sa herë vizitojnë një vend, së pari nisen për në një muze. Megjithëse se cili shqiptar mund të ketë qenë në Durrës apo jo, por kam dyshime nëse se cili që ka vizituar Durrësin ka qenë edhe te muzeu i këtij qyteti. Prandaj në 21 grad ne edhe sjellim rrëfimin nga vet muzeu i Durrësit. Mirë erdhi. Faleminderit, faleminderit. Si je? Mirë, si keni qenë? Si po kalon? Mirë shumë, mirë shumë. Ne kemi ardhur në televizionin esteni në Durrës, në rrethinën e Durrësit, në Shqipëri. Ndër të tjera menduam që t'i bëjmë një vizitë edhe muzeut. E di që ky muzeu është shumë i pasur, po kanë qef që të na prish ti dhe të na patjetër. Të na tregosh për pasuritë që gjenden në këtë shtëpi. Po. Nga cila periudhë kishim fillu ose nga cili kam? Nga më hershmi. Shkoj më ndaj pra. Kë muzeu jon arkeologjik e Durrësit është muzeu më i madh arkeologjik në Shqipëri. Mm-hmm. Domethënë janë të gjitha artefaktet, çdo gjë që ndodhet në këtë muze janë të gjendura të gjitha në qytetin e Durrësit, pasi ka qenë një qytet nga më të rëndësishmit në Shqipëri në periudhën nga më hershmja deri në ditën e sotme. Mm-hmm. Këtu kemi vitrinën më të hershme të qytetit, e cila daton që në periudhën prehistorike. Domethënë këtu kemi objekte të gurit dhe të bronzit të gjetura në rrethinat e Durrësit. Dhe konkretisht kemi këto pjesë të sopatave dhe ato çekiçet që janë të gjendur po këtu në Durrës. Domethënë të gjitha këto artefakte që janë në këtë muze janë të gjetura në Durrës, vetëm në Durrës në rrethinat e Durrësit. Dhe me thëmë, këtu kemi pjesë të veglat pune. Veglat pune, po. Janë sopatat, janë qekiqet, periudhës e gurit dhe të bronzit. Po t'i shohësh, këto sopatat janë një qikë edhe të reja, sepse në atë kohë, nga që nuk ka patur mundësi shkëmbimi, do të thonë monedha, por kanë pas përdorur edhe për mundësi shkëmbimi, do të thonë merrin diçka tjetër në këmbim të sopatës, do të thonë kanë pas vlerë edhe si vlerë monetare në atë periudhë. Mandej? Këtu kemi pastaj qytetin e Pidamrit, i cili është i bërë dhe ka qenë i banuar nga fiset ilire që kanë qenë taulantët. Është harta arkeologjike, do të thonë, ku janë gjetur gjitha. Ky është pjesa e kodrave të Durrësit, ku janë gjetur kanë qenë varret, ku janë gjetur shumë objekte. Edhe pjesa e qytetit ku ka zhvilluar dhe qyteti jetën e tij, që po ta shohësh, kemi tek muret rrethuese, ja ku është amfiteatri. Sipas kësaj Durrësi do të jetë qytet diku në shekullin e 5 ose edhe më herët para Krishtit. Para linjës Krishtit, po, i cili ka qenë që në atë periudhë që daton që është formuar si qytet dhe që banohet gjithmonë në po të njëjtat vend ku jemi ne sot. Kërkohet apo hulumtohet për gjetje të tjera që ndoshta mund të shtyjë edhe periudhën edhe para shekullit 5 para Krishtit që do të ketë qenë Durrësi si qytet. Ka gërmime her pas herë në qytetin tonë edhe në rrethinat e Durrësit, por kryesisht bëhen gërmimet bëhen tek këto të cilat janë ne i quajmë zona arkeologjike A. Domethënë zona arkeologjike A është në muret rrethuese të qytetit të Durrësit, që ishin më vonë besoj kur shkonin drejtim të amfiteatrit, por edhe në pjesën ku është forum bizantin. Këtu pastaj vazhdojmë përsëri, jemi tek shekulli 415 gjithmonë para Krishtit, jemi në pjesë amfora dhe të cilat janë gjetur përprapë në qytetin e Durrësit, fillojmë pastaj me pjesën e
e këtyre të cilave janë pjesat të cilat janë përdorur në përvalet e banorëve të qytetit Durrësit dhe kalojmë periudhën helenistike dal nga dal fillojmë hyn nga 627 në 480 në periudhën arkaike e cila fillon me ardhin e Helenëve e pjesës helenistike në qytetin tonë. Po këtu kemi edhe njëtat kemi dhe end me figurat kuqe. Më thënë, këtë vit keni fatin të shini vetëm të katë të muzeut, kur të vini vitin që vjen, do shini dhe katin e dytë dhe të tretin të mbaruar, por dhe jashtë edhe nga pas të reguluar të gjitha më objekte. Kjo është periudha klasike dhe këtu jemi tek stelet funerare, edhe këto janë të periudhës 480-335, si që është në tabelën e përshkruar, janë punimet të bërë nga artista saj periude, por janë stela funerare dhe në vëndet ku kanë vdekur njëzit, dhe mëhën kanë dhe po të shohësh, është shumë klasike edhe mënyrën e të punuarit, por dhe pjesa e cila është personë që është ullur, të regon që është duku larguar nga këtë botë, edhe lëmë porosin e fundit ati që është në këmë, faktikisht. Rasim onë kretë kemi këtë gruan, që është duke lëmë porosi për fëmijën e ti, duke të shohët, nështë këtu është e kundërta, është buri që është duke vdekur, që është duke lëmë porosi grosë ti për fëmijën të cilën do ta shtojë, do ta ndjekë gjatë jetës së tij. Pastaj arrim te kjo që është periudha ilire dhe që po ta shohësh edhe nga vet punimi, është një çik punim jo aq klasik sa që kishim aty më parë, por këtu kalon në një punim i cili është klesta. Arkeologët e kanë quajtur klesta, domethënë është klesta, sepse ka dhe jemi këtu të shkruar klesta, është shqiptare. Domethënë këtu kemi ilire, domethënë këtu jemi, po ta shohësh ne sot kemi edhe veshin karakteristik të zadrimit që kemi sot e kësaj dite në pjesën veriore tonë, si kurse edhe në Kosovë, dhe më thënë edhe mënyra e veshjes edhe pjesa e flokëve dhe këtu. Këtu pasaj kemi gjithmonë sende cilat i shëqëronë në përvare ata që i varosin, dhe më thënë e një fusin brënda dhe stoli, prej floriri, prej bronzi, do më thënë kur është varosur dikush bashkë në... Po, i fusin brënda dhe, do më thënë, i fusin dhe stolit në vete, po. Këtu pastaj jemi tek Artemisat, këto janë... Po, dhe kjo pjesë shumë interesantë. Po, këto janë prej keramike dhe janë gjithë të gjithë në kodrën këtu si për muzeot arkeologjik. Këto i përkasin periudhës... Këto janë gjithmonë të periudhës të cilat i përkasin periudhës Cezarit, i cili ka qenë Julius Cezarit, i cili ka qenë një nga personat të cilat kanë qëndruar edhe në qytetin e Durrësit. Këto e gjithmonë para Gjengis Krishtit në vitet 335. Është edhe një këndë që unë kur kam qenë më keni të regu emrat që janë në gjithë. Po, emrat i kemi të këndi këtu po. Edhe këtu jemi që jemi me emrat të cilët janë emrat i lirë dhe emrat shqiptarë. Po të shifni, këtu të dhe thënë nga mbishkrimit janë gjetur sipër, janë dhe emrat që në sot i përdorën sot e kësaj dite. I kemi emrat të shënuar aty, i kemi Brygo, Gentian, Zajmina, dhe më dhe emrat që i përdojnë nësot, Kleveta, Teuta, po. Emrat vjetër, cilët janë përdojnë. Zajmina, po. Janë emrat cilët janë gjithu tek varët, janë pjesë e shtyllat varët, cilët kanë bishkrimit me emrat të tyre. Këtu jemi tek një pjesë e endëve cilët janë përdojnë për prodhimin e verës, dhe më thënë këtu është të rushi dhe periudhët i cilët këta i përdonim për rrushi që i shtypën dhe prodhonin verën. Dhe më thënë kanë qenë edhe prodhuës verën në qytetë, dhe më thënë kanë prodhuar edhe verën. Parështi se sot ka rifiluar dhe një herë të ngre tradita e prodhimit verës në qytetë, por ka egzistuar që në korat më të lashta. Shumë shku pak edhe të pjesa e Geas, se na lidhët ashtë edhe me rrushin. Po këtu në qëndër, kemi objektet cilat janë gjetur dhe këto në Durrës dhe ndër objektet më të rëndësishme cilat janë gjetur në Durrës dhe të cilat i kemi në rralla. Dhe konkretisht kemi këtu në qëndër të saj, kemi Gea. Gea është perëndia e pjelloris, dhe më dhe që pjell fëmijët dhe gjithë gjithë që ne kemi dhe më të kam patur në atë periudhë dhe kjo ka qenë është bërë për ndërë të Geas. Është e vetëmja e tilë në gjithë botën e urur në të pozicion,
është e vetmja që është gjetur në Durrës dhe e vetmja në Europë e cila është në këtë pozicion e urur. Sepse zakonisht perëndeshat rrinë në këmbë. Duket në pozicion të ulur edhe sikur po mban në Durrë. Po, po të shohësh. Çfarë ka në janë fëmijët, të cilët i ka këtu në prerë, ka rrushin, ka fruta të ndryshme të cilat ajo po të shihni ato në këmbët e fëmijëve, të cilët ka patur dy fëmijë që po mbante në krah. Dhe pjesë të fruta të cilë, sepse ka qenë përandoria pjellëris, në ajo që ka linë tokën dhe ka nëzirë gjithë mira. Mozaiku këtu? Mozaiku është riprodhim i bërë nga dy punonjës tanët. Ky mozaik ndodhet në, edhe ky në Durrës, por ndodhet në Nëntokë, kur janë në është hapur për herë fundit diku nga fundi vitit 80 dhe i është bërë një fotografim edhe një rishikim si është i gjendjes aktuale diku nga fundi vitit 80 dhe gjithashtu i kanë bërë edhe një vizatim arkeologët asaj periudhe kanë bërë me kalk dhe kjo është një replikë me përmasat origjinale. Nuk është kaq, është shumë i madh mozaiku. Kjo është vetëm një pjesë e vogël e mozaikut. Tash jemi të kjo pjesa e... Po, kjo edhe këto... Artefakteve nga qelqi duket, janë? Po, janë prodhimi qelqi, janë objekte shumë të rëndësishme, edhe këto janë pas përdorur, gjithmonë këto janë tembla, janë pas përdorur për urna, dhe më dhëmë për hirin e njerëzve që vdisnin. Këto me ndohët që mund kemë përdorur për mbajtjen edhe të parfumeve të ndryshme, por edhe lotore, dhe më thëmë shoqëroheshin brenda te kene, domethënë gratë ose pjesarë të familjes që qanin, i mblidhin brenda dhe i shoqëronin. Po, po, interesant. Janë quajtur lotore. Lotore, po, lotore. Këto janë gjitha të gjetura në ujë, janë afora të ndryshme, janë të një përkasin shtete të ndryshme, spanjolle, afrikane. Nëse ky është pjesa e tubit që patë atje i ujësjelësit të Durrësit, janë fragmentet e ati. Janë interesantë se kanë dhe vullin që janë produar në Durrës, dhe më thënë kanë dhe stampën e vetë janë produar, kanë qenë tubat që si në ujën nga pjesa Shijakut, ku është lumi i Durrësit, që si në ujën në Durrës. Tu jemi në një stend mjaftë rëndësishme, janë të gjitha prodhime hekuri. Këtu kemi të bëjmë me prangat të cilat janë përdorë në atë periudhë, kemi shumë vegë dhe pune, kemi gosht dhe gjithashtu, kemi dhe këtë shpatën që është në studim tani të një arkeologu shqiptar i cili kanë zirë dokumentacion i cili thot që kjo shpatë, si shumë shpatë atjera që janë përdorë për luftë në atë periudhë, por kur bëjë kjo mënyrë për thyre të regon që këj person ka qenë mjaftë rëndësishëm dhe shpatë ati du të varasë bashkë me atë që ka është vrarë për këtë vdekur në atë periudhë dhe nuk mund të përdorë për dikush tjetër. Kjo është muzeu vetë.